Rikthehemi edhe një herë së bashku duke ju falenderuar jashtëzakonisht për Okej, bën një provë tani. Stop një sekond. Atëre, do provojmë kush duartroket më shumë, kjo anë e studios apo ajo ana tjetër. Ata, ata. Fillojnë ato të anës tjetër një herë. Mbase duhet të kaloj unë andej që do duartrokasin fort ato. Juve këtu një herë. Një falënderim i veçantë për Brunes Group, sponsorin gjeneral dhe partner i besuar në çdo rrugëtim të suksesshëm prej 30 vitesh. Grupi përfaqëson standard, cilësi dhe vizion përmes kompanive Brunes, Decol, Pinto Color, Lobby Home dhe Brunes Construction. Së bashku sollën stil dhe komoditet në çdo cep të shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Për të tretin vit radhazi, edhe sonte në këtë finale madhështore, Brunes vjen më fuqishëm se kurrë me ulje ultra all inclusive për ambientet e jashtme. Mos e humbisni këtë moment, vizitoni showroomet e Brunes.